Shenjtori i ditës. Më 20 të këtij muaji festojmë kujtimin atit ton Leon Çudibërësit, peshkop në Katanit të Sicilis në vitin 785. Kujtimin e dëshmuet Sadoki, peshkop në Persi, i cili u martirizua bashk me 128 të krishterë të ti. Kujtimin e dëshmove Didimi, Nemesio dhe Potamin nga ishulli Qipros, kujtimin e ushënarit Visarion Çudibërësit nga Egjipti në shekullin e 5, kujtimin e shën Kindeas, peshkop në Pisidia të Azisë Vogël, kujtimin atit ton Agathon Papa e Romës në vitet 678-682, kujtimin e oshënarve Plotini dhe Aniani, kujtimin e oshënarit Agathon Çudibërësit nga Lavra e Kivit të Rusis në shekullin e 14, dhe kujtimin e oshënarve Korneli i Kume në Lavra të Kivit dhe Vasian dzënës i ti në shekullin e 16. Me ndërmitimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shën Leoni. Shën Leoni lindi në njën nga qytetet më të rëndësishme të Italisë, në Ravenna, që në moshë të vogël përpiqje të imiton të Krishtin, jo vetëm pas i rotonises, por edhe më përpara përpiqje që të ruan të virtytet. Pas dhekis së Savinit, kryepiskopit të atëherë shëm të Katanës, Shën Leoni u zgjodh nga të gjithë besimtarat një zëri kryepiskop. Me anë të agripnive, lutjeve dhe agripnive të tjera, përpiqej që të ruante të padëmtuar besimtarët nga heretikët. Gjithashtu ai përpiqej me të gjitha mënyrat që të zhduktej rrënjësisht paganizmin, pasi akoma kishte njerëz të zhdytur në errësirën e idhujtarisë. Përpiqej jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra dhe mrekullira për të vërtetuar kotësinë e idhujve, si dhe madhështinë e fuqisë së Perëndisë së vërtetë. Kështu një ditë, i shoqëruar nga shumë njerëz të tjerë, shkoj në vendin ku disa njerëz akoma të rësuar adhuronin pra një idhull që nga koha e Dekios. Shën Leoni ju lut me lot të nxehtë dhe spotit Krisht që ta coptonte idhullin. Mrekullia nuk vonoi të bëhej. Idhulli ra përdhe dhe u bë copa-copa dhe në vend të tij u gjend një kryq tepër madhështor. Të gjithë të pranishmit lavdëruan Perëndinë e vërtetë dhe ndërtuan atë vend një kishë të 40 martirëve të shenjtë. Gjithashtu shenjti ndërtoi një kishë madhështore të Shën Lukis, e cila u martirizua në Katan. Në këtë kishë ndodhet edhe sot pralipsani i Shën Leonit. Fama i shenjtit u përhap në të gjithë botën dhe vetë mbreti kërkoi që të marrë bekimin e tij. Kaq shumë e bekoi Perëndia Shën Leonin, saqë me anë të emrit të Krishtit, ai ndriçoi të verbër, të paralizuarit i ngriti në këmbë dhe shëroi shumë sëmundje shpirtërore. Perëndia vlerësoi që të bëjë çudira jo vetëm para vdekjes, por edhe pas saj. Krishti, i cili lavdëron të gjithë ata që lavdërojnë, e lavdëroi edhe pas vdekjes shërbëtorin e tij, duke shëruar çdo lloj sëmundje të atyre që i luteshin me shpresë dhe besim. Një grua besimtare vuante nga një sëmundje e pashërueshme. Kishte harxuar të gjithë pasurinë e saj nëpër mjek, por pas një lloj dobije. E ndriçuar nga Perëndia, ajo u nis për të shkuar tek doktori, i cili nuk kërkonte shpërblim, domethënë tek shenjti. Kur u fut në qytet, dëgjoi këmbanat që lajmëronin ndërrimin e jetës së shenjtorit.
me besë të madhe dhe me lotë në sy rambi lipsanin e shendit, duke kërkuar atë. Mrekullia nuk vënoi të bëhej. Gruaja u shërua plotësisht. Duke kthyer për në shtëpi, gruaja shpalli kudo mrekullit që Perëndia e vërtetë Isu Krist bënte me anë të shërbëtorëve të tij të devotshëm. Dëgjuat shenjtori i ditës.